Ndërkohë nga ana tjetër, Teherani ka bërë të ditur se Mojtaba Khamenei praktizon një shëndet plot dhe nuk ka dalë në publik sepse po qëndron në vende të sigurta. Në këtë rast kemi të bëjmë me një eliminim të tij nga ana e Izraelit apo Shtetet Bashkuara, apo po qëndron vërtet i fshehur në mënyrë që të mos eliminohet ashtu si vetë babai i tij apo dhe zyrtar tjerë të lartë iranian. Duhet kuptojmë një gjë që teknologjia sot ka arritur edhe nëpërmjet sateliteve dhe nëpërmjet spionazhit që janë jo të pak në Iran, duhet të pranojmë këtë gjë. Mosadi policia është në brenda Iranit, ka njerëz detyre dhe çdo lëvizje e Khameneit do kontrollohet apo do gjendet. Ata sot kërkojnë në moment vetëm një pikë të Khameneit se ku është, për ta gjumuar pastaj gjatë gjithë kohës se ku do lëvizi, ku do bëj. Se thash, teknologjia sot ka arritur në majat e larta. Dhe nga sateliti ta kontrollon domethënë çdo lëvizje dhe kjo është e vërtetuar nga vrasja e generalëve apo komandantëve të ushtrisë iraniane, kështu që gjykoj që do të jetë një taktik tashmë apo një mësim që vetë Irani e ka marrë si nga të gjithë vrasjet që kanë ndodhur, e ka marrë dhe gjykoj se do ta ruajnë liderin e tyre shpirtëror për vetëm arsye sepse nëse do vdesi edhe ky jo se do shpërbëhet çdo gjë, kuptoni drejt, por kanë një përgjegjësi tjetër, kështu që nuk është në një detyrim themi që duhet të dali patjetër në një media. Para një 4 ditësh nxorën një takim të tij, por që nuk ishte takim i ditëve apo orëve të fundit, ishte një takim i vjetër që kishte bërë. Pa nxorën thjesht për të treguar që ky është këtu. Por nuk besoj sepse po të ishte për të mohuar, Irani do të kishte mohuar të gjitha vrasjet që janë bërë në Iran të komandantëve, të generalëve, të luftës, të krajeve të shtabit përgjithshëm, apo vetë Khamenei e deklaruan që është i vdekur, ata dhe mund ta kishin fshehur këtë lloj fakti, por nuk e fshehan dhe nuk kam fshehur deri më sot, nuk kam fshehur absolutisht asgjë. Kështu që them që edhe ky deklarat duhet të jetë e vërtetë. Ja ai është gjallë dhe nuk e nxjerrin për sigurinë e tij. Nga ana tjetër, Departamenti Amerikan i Shtetit ka bërë të ditur edhe listën e vendeve me rrezikshmëri përkatëse duke nisur për shkak të luftës me Iranin, ku Shqipëria renditet në nivelin e dytë të rrezikshmërisë dhe në këtë rast Departamenti Amerikan i Shtetit këshillon qytetarët amerikanë që të kenë kujdes në udhëtimet e tyre. Duke pasur parasysh rezolutën që miratoi Shqipëria në parlament, duke pasur parasysh që ka një kamp të opozitës iraniane në mans të Durrësit, sa rrezikohet Shqipëria në këtë rast, por dhe a mund të ketë, po themi, goditje të Iranit në vende ku mund të ketë baza amerikane apo mund të ketë vende mike apo antare të NATO-s në këtë rast siç është edhe Shqipëria? Një gjë duhet të kemi parasysh. Irani kur ka deklaruar në fillim të luftës, ka deklaruar që do godas bazat amerikane në linjën e mesme. Për sa i përket Europës, Irani nuk ka synim apo nuk shkojnë në favor të politikës së luftës së Iranit, se nuk mund ta përballojnë më pastaj, që të hapi konflikte me gjithë botën. Dhe i bie që Irani pastaj të hapi konflikt me gjithë botën. Kështu që Europa nuk është do më tepër, mua më duket më tepër sajesa apo informacione të dhëna nga Mosadi, sepse Izraeli po mundohet me çdo kusht të fusi Turqinë, e jo më Europën, po kërkon edhe Turqinë ta fusi në këtë lloj konflikti. Dhe sepse kjo i shkon për shtat Izraelit. Dhe gjatë gjithë kohës, kjo është ai konflikti që është ndërmjet strategjisë apo politikës amerikane dhe asaj të Netanyahu vetë themi tashmë, sepse unë gjykoj se është Netanyahu ai që është shtytësi më i madh i kësaj lufte. Dhe nuk është Izraeli në tërësinë e tij të shtetit, që themi që ka marrë një vendim kolegjal me opozitën apo dëshirën e popullit të tij për të bërë këtë lloj sulmi. Është thjesht
thjesht e Netanyahu vetë. Këto sinjale të ardhura janë unë gjykoj se janë nga Mossadi, i cili komandohet totalisht nga Netanyahu. Sa i përket Shqipërisë. Për sa i përket Shqipërisë, nuk ka ndonjë deklaratë që bën Shqipëria, nuk e di a ka marrë vesh Irani që është bërë deklaratë apo jo e para. Dhe e dyta, që të sulmojë Shqipërinë do të thotë që harxoj milionat e lekëve, sepse ato raketa supersonike nuk është se janë 5 lekë, janë kose shumë e lartë, kur të sjellin nuk sjell dot një raketë, do sjellin 3-4 që të godasin objektiv. Kështu që është një valli që kam dëgjuar në gjitha mediat që mendojnë dhe synojnë si Irani do t'i bie Shqipërisë, Shqipëria nuk ka asnjë lloj vlere, nuk ka asnjë lloj baze, nuk ka asnjë lloj gjë. Është një kamp atje, ai kam nuk është se është sot, është ngritur sot, ai ka vite që është atje. Dhe nuk ka asnjë, nuk duket ndonjë indicie nga Irani se nuk ka asnjë lloj deklarate të Iranit të paktën për sa i përket këtyre sulmeve qoftë europiane apo aq më tepër të Shqipërisë. Një nga gjërat që ishte që Irani ju tregoi Europës, është vërtet që ju tregojnë me një lëvizje ushtarake, por edhe diplomatike, kur ai goditi bazën e Anglisë, ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ishte rreth 4.000 kilometra larg, çka kjo i dha një sinjal Europës, nëse ju domethënë do përdorni, do futeni në luftë, do i bëni bashkë luftëtar të Izraelit edhe ju domethënë do vini këtu, atëherë unë e kam aftësinë për ta bërë këtë. Europa e mori këtë sinjal, nuk është Europa kaq sado prapë, nuk është kaq, dhe kjo duket edhe nga kontradikta që janë brenda NATO-s, domethënë mos me marr pjesë në këtë luftë, dhe ata Europa e ka deklaruar këtë, që ne nuk bëhemi pjesë e asaj lufte. Kështu që nuk ka ndonjë rrezik për Europën, aq më tepër për Shqipërinë, që nuk ka asnjë peshë po t'i gjuar Shqipërisë. Se kur godet dikë, duhet të kesh një bazë, në çfarë baze kemi ne? Ne s'kemi absolutisht asnjë lloj baze, ne jemi thjesht antar të NATO-s dhe kaq. Ju përmendët faktin se ka përpjekje për ta përfshirë edhe Turqinë në këtë lloj konflikti, teksa është sulmuar ditën e sotme dhe i cistern, më falni, një anije që ishte me cistern nafte nga një dron, që me sa duket ishte një sulm rus, por ende nuk është konfirmuar zyrtarisht. Dhe sulmi është bërë pranë Bosforit. A ka përpjekje në këtë rast me tilla sulme, siç ishte edhe pak më parë një raketë e lëshuar në kufirin turk? A ka përpjekje pra në këtë rast për ta përfshirë edhe Turqinë, duke qenë se është një vend i fuqishëm ushtarak, por edhe antare e NATO-s në të njëjtën kohë? Pikërisht, thash Izraeli kërkon në çdo kusht që të përfshijë vende të tjera në këtë luftim, janë 3 raketa që kanë rënë në Turqi, por ajo që përmbajtja e Turqisë ishte shumë e mençur, themi, sepse në të gjithë kohë kërkoi që të jetë një hetim për sa i përket këtij luftimi dhe këtyre raketave, të cilat kanë rënë dhe deklaruan në deklaratën e tyre zyrtare, qoftë edhe në parlament apo edhe ministri i jashtëm i Turqisë deklaroi hapët që ne duhet bëjmë hetim dhe këto raketa do t'i shohim nga cili vend kanë ardhur. Pra nuk e përcaktuan vendin Iranin për ta treguar që erdhën nga Irani apo nga Hezbollah apo nga këto. Po ata tani do të shohin dhe të lëndë përshtypjen në gjithë deklaratat që ka bërë Turqia, të lëndë përshtypjen që janë vende të cilët ose mbështesin Izraelin ose është vetë Izraeli i cili bën këto provokime, të themi. Sepse edhe po të shohësh edhe në filmimet që janë bërë, nuk është treguar absolutisht asnjë lloj rakete iraniane në ato objekt ku është goditur. Është treguar vetëm nga raketa e cila e ka kapur, por jo raketa e cila është dëmtuar. Kështu që themi që Turqia nuk do të futet në këtë lloj loje, sepse edhe Turqisë nuk e lëvërdis, domethënë ajo teoria e Izraelit për ta ballkanizuar, themi, Iranin, sepse janë çështja e kurdëve, do t'i hapin problemet e tyre. Turqia atë që ka bërë që në kufiri
me Iranin ka vendosur ushtrinë e saj, pra për të bërë një zonë tampon, për mos lejuar refugjatët, mos lejuar që të ketë dyndje të refugjatëve në Turqi, sepse Turqia e di mjaft mirë se e ka hequr mbi kurriz çështjen e kurdëve, kështu që ajo do jetë shumë e kujdesshme në veprimet e saj. Në deklarata ka qenë dhe ka treguar me deklaratat të cilat ai ka bërë, ka qenë shumë e kujdesshme në gjithë deklaratat, nuk ka kërkuar asnjëherë, nuk ka faqësuar Iranin për sa i përket këtyre raketave apo dronëve që janë lëshuar. Zotë Merkoçi, në një projekcion që mund të ndërtoni sipas analizës tuaj, si mendoni si do të jetë ecuria e kësaj lufte dhe do të kemi të bëjmë një luftë që mund të vijojë ende ashtu si në rastin e Rusisë me Ukrainën, apo do të jetë një luftë që do të mbyllet përmes negociatave? Të gjitha luftat mbyllen nëpërmjet negociatave. Në fund fare negociatët kanë ata që mbyllin luftën, por problemi është se kush do të jetë i humbur dhe i fituar, apo do të dalin të gjithë fituar. Këtu është gjithë historia. Lufta do vazhdojë. Patjetër që do vazhdojë. Irani nuk pranon kushtet të cilat janë nga Izraeli. Realisht janë kushtet të cilat janë nga Izraeli, nuk janë pavarësisht se Bohen apo Stevens kur janë të Amerikës, sepse u provua tash edhe 2 herë ishin të ulur në tavolinë, 2 herë u goditën. Atë që janë të thonë gjithmonë që u goditën pas shpine. Pra nuk i besojmë Amerikës sepse ne jemi godit pas shpine, pra dhe pas shpine ka godit Izraeli, nuk ka godit Amerika realisht. Por tashmë do të shohim se kush do të jetë pozicioni që do marri vetë Amerika në këtë konflikt. Sepse duke pas edhe humbjet e mëdha që ka pas tash, janë humbjet mëdha dhe janë shpenzime shumë të mëdha. Trump ka kërkuar në Kongresin Amerikan një shumë për 200 miliardë dollarë, por vetëm në luftën me Irakun, shuma ka qenë 150 miliardë dollarë. Sot kërkohen 200 miliardë dollarë. Do ta provoj Kongresi, por mos harrojmë pjesën tjetër, nëse kjo luftë nuk do të mbyllet. E Trumpi këtë kërkon që ta mbyllen në negociata, prandaj po mundohet të bëjë këtë lloj lëvizjesh, sepse pastaj duhet të kalojnë në Kongres. Aprovimin në Kongres, zgjatimi i luftës, domethënë nëse kalon edhe 3 ditë tjetër, do është i detyruar pastaj të shkojë në Kongres dhe të marrë aprovimin e Kongresit në për të vazhduar këtë luftë. Po e di mjaft mirë që reakcione brenda Amerikës ka pasur, ka konflikte shumë të fuqishme edhe brenda Magës vet për këtë lloj lufte, asa ata po deklarojnë që kjo nuk është lufta e jonë, por është lufta e Izraelit. Dhe kështu që në këtë konflikt shohim që ndërthuren shumë interesa. Duke u ndërthurur interesat, tash do shohim se kush do të jetë ai që do fitojë më shumë. Po mos harrojmë se Amerika nuk e pranon humbin e para. Dhe e dyta, kur vjen puna tek Amerika, si Amerikë, absolutisht askush nuk të falë në Amerikë. Se po të ishte se ati të toleronin dhe të falin apo gabimet apo fajt që ti bën, pastaj qofsh president, qofsh kush do, ati nuk janë si vendet e tjera europiane, ati është gjë tjetër. Sistemi ati është totalisht gjë tjetër. Ata nuk mos harroni se janë edhe zgjedhjet që janë të nëndorë, ata mendojnë për zgjedhjet të nëndorë. Nëse në nëndorë Partia Republikane humbet zgjedhjet, është një president pastaj i cunguar, i turrur, i bërë që nuk ka më fuqi. Kështu që ata mendojnë për një politikë afatgjate, nuk mendojnë për një politikë afatshkurtër. Nuk e besoj që Amerika do të mundohet brenda kufirit të kohës që do të kërkoj aprovimin e Kongresit, unë besoj se Amerika do ta zgjidhë në një formë apo në një tjetër. Dhe tu do jetë pastaj përsëri do dalin në pa roli i Izraelit, a do jetë Izraeli i gatshëm të bashkohet Amerikas apo do vazhdoj atë kapriçën e vetë.